Ditë e madhe për t'u shënuar sot. KQZ certifikoi rezultatin e qarkut Fier, 12 me 4. Por ditë e madhe edhe për një arsye tjetër. U ngjall Gazi im. O Gazo, po ku ishe futur o lumath? U shqetësuam të gjithë. Thamë mos bën ndonjë të pabërë nga dëshpërimi. Ça ke bërë o ylli i Kavajës tërë këto ditë? Ku m'i derdhe ato lot? Në cilin sup e mbështete kokën mor aman? Po baba Bufi ç'të ka bërë që iu thaftë dora atij katilit? Rëndësi ka që u kujtuat sot prapë për ne, se na kishte marrë malli, na kishte zënë meraku për ju. Jemi mësuar ne me doçkën tënde poetike dhe me metaforat e baba Bufit, e nuk na zë gjumi natën. O Gazo, o madhështor, mos lë ditë të kalojë pa u bërë gjallë. Hë xhan, se mërziten edhe shoqet e mia, s'kanë me çfarë të merren. Eh, ditë e madhe sot. Certifikimi i rezultatit i ka dhembur baba Bufit dhe Gazit të Kavajës. Ju kuptojmë. Pafshim Gazo. 117.736 vota për Partinë Socialiste. Mos e harro këtë.